Zonja dhe zotri, përshëndetje, jemi në Max Sport dhe do të flasim për futbolin, do të flasim për kampionatin shqiptar të futbolit kategorinë e parë, për legionarët, listën Silvinho, por natyrisht nuk do ngelemi vetëm këtu, do të flasim edhe për basketbolin, për kombëtarin shqiptar që do të luajë në datën 21 nëntor 19:30, një ndeshje shumë e rëndësishme me Austrinë. Natyrisht do të jem me Claudion. Përshëndetje Claudia. Përshëndetje Altin, përshëndetje të gjithëve, përshëndetje të ftuarve tan. Pa humbur kohë, le të nisim me prezantimin e të ftuarve. Eduard Zhupa, trajner futbolli UEFA Pro. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Ilirian Alliu, ish futbollisti kombëtares. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma juve, mirë se erdhe. Lodian Duro, gjithashtu ish futbollisti kombëtares. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Nicol Mida, gazetare. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Claudio Ndoja, drejtori i ekipeve kombëtare të Federatës Shqiptare të Basketbollit. Ju do ndalojmë çik se këtu ka bërë namin i pari shqiptar që ka luajtur në Serie A, në kampionatin italian të futbollit. Kapiten të basketbollit, sepse te futbolli e kemi mendjen, por natyrisht ne ngelemi gjithmonë edhe te sportet e tjera, dhe kjo është politika e Max Sport. Pra edhe tek basketbolli flasim për Claudio Ndojën, i cili ka qenë kapiten në 7 ekipe të Seris A. E pabesueshme kjo, por e vërtet, dhe është nder dhe knajsi i Claudio që të kemi në studio, i edhe trajner i kombëtares femrave, por dhe drejtori i ekipeve kombëtare. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Dhe Ditmar Bicaj, trajner i Burelit, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën, knajsi të jem mes jush dhe komplimenta shumë për emisionin dhe ju uroj sa më shumë suksese. Shumë faleminderit, ju gjithmonë i mirëpritur. Që sot çka kemë vlorë Ditmar, sepse ndeshjen e parë fitove në vlorë 2-1. Tani morë 2 pikë flamurtari në rrugën për të ngjitur në kategorinë e madhe në salonet e mëdha të futbollit shqiptar. Ti ke luajtur me flamurtarin, ke qenë trajner. Vlorën e dua dhe dashuroj, por që në profesionin tim si trajner tashmë, duke qenë se kam qenë 4 vite në Vlorë, se ish futbollist, ja di ca sekrete, kështu që ato okay, sekrete. Mirë, do flasim për këtë, por fillimisht do të flasim për futbollin, për futbollin e madh, rikthehet Tirana me Gugash Maganin. Poker i Bardebluve arrin të fitojnë 4-0 për ball Bylisit. Klodian Duro ishte atje, na flet më shumë. Po bëri mirë kjo fitore e Tiranës, po sepse me Tiranën e fort, kampionati bëhet akoma dhe më i bukur dhe më i fort, sepse zhvete emri dhe fanella Bardeblu që peshon shumë në Superligën Shqiptare. Një nisje mirë për trajnerin Magani, unë e pash sot edhe ndeshjen dhe sot Tirana kishte paka shumë një tjetër fytyr nga ajo që kishte këto javët e para. Kjo edhe për vetë faktin se Magani e njef ambientin Bardeblu, ka qenë dhe më përpara para 9 vitesh trajneri i Tiranës dhe ka ndindur shumë gjatë në stolin Bardeblu, dhe u dukte dhe vetë grinta e lojtarve dhe vetë mënyra lojës së sotme, që nga minuta parë deri në fund dha këto rezultate që dha dhe këtë fitore që mendoj unë që apo uroj që Tirana të rikthej dhe sa më shpejt të jetë midis më të fortëve. Shumë pak ditë Magani, çka i bëri lëvizje Chelsea-n, është një lëvizje trajnerit, është aspekti psikologjik, sepse 4 gola Tirana nuk ishte shënuar që në fillim të kampionatit. Jo, mendoj që mbas e karakteri vet Maganit, atë që tha dhe Kloti që njeh mentalitetin e skuadrës, kishte pas informacion për sa i përket edhe skuadrës së Bylisit nëpërmjet teknologjisë analizë match dhe nëpërmjet asistentëve të video analizës. Ajo që mendoj unë nuk ndryshoi, se nuk ndryshon dot për paktën për 3 ditë nga ana fizike skuadrës. Po si ka muzi, por ndryshoi mentalitetin, futi grindën e skuadrës, ato stërvitje taktike që ka bërë, i ka motivuar më shumë futbollistët, ka dhe diçka specifike. Kur vjen një trajner i ri, motivimi i grupit bëhet maksimalist, sepse duke qenë që trajneri është i ri, do që t'japin maksimumin. Dhe kryesorja ishte që leximi i ndeshjes gjatë 90 minutave, eksperjenca që ka Magani, mendoj që ndihmoi shumë skuadrën sot. Alliu, jam dakord me pjesën e fundit diskutimit profesorit. Në momentin që ndrohen trajnerët, ekziston të gjitha ekipet e botës, ai momenti ka përzimit, është me moment entuziasmit, donë gjithë se cili të regojnë cilësi, përkushtim, protagonizm. Pse jo, kjo i shërben mirë Tiranës, por nuk do nëzitohesha, thosha Tirana ka përzeu.
me raqet, me ardhjën e Maganit Tirana do shliroj vendin. Jo, Magani është një trajner serios. Është një djalë shumë punëtor. Janë dy nga cilësit më të mira që ka. Cile ishte e para? Ma serios. Serios. Shumë serios. Një trajner serios, jo. Duhet kuptosh një çik mënyra ushtrimit të autoritetit mbi skuadrën ndryshon nga një individ te tjetri. Ka të bëjë me personalitet. Për shembull, karrierën tënde ke pasur dhe trajner jo serioz? Patjetër. Ka trajnerë që i marrin gjërat më lehtë se trajnerët e tjerë, se nuk është se bëjnë estrat në ekip, po ka trajnerë që janë më serioz me programin, me ecurinë, me disiplinën, me. Duhet të jesh serioz apo duhet të jesh wise? Se janë sa trajnerë që janë wise. Po shikoj, të dia gjithë gjën. Po ti je trajneri i Barcelonës, nuk ka nevojë të jesh shumë serioz.